Кандидатът Елиса следъка акара альтернатива амбрам канбайтур туби мобилизус ме симпатизан дэ антарта ладжас ним дэт марсе дэ дэ курику, ку кандидатът Хаджи Абдюли Антон Чунья Фердита, Морина Бифар Садия Усай дэ Дритон Салманай га ледъка дэ нга альтернатива касриот я е кан шпалюсур пьес программоре тэ кти коалициони дуке тэн се кеме программ тэ аш законшам дэ аш не программ и па конкуренция ме дуке пунуар башме тэ джит партнерët тон тэ коалиционет пър тэ композуар программен чеверис че не си сам си контрат ме читатар аштан на такими не мрамшан. Башкарисht пунуем атје че ти ndimojm спори преминистрит Нарде Абдулла Хути на пласимин дhe авансимин e проекteve чеверис си пър Косовën e veçanërisht пър Призренин. Прандай шпресоем на бесимин e juaj dhe ky besim juaj neve на obligon që пунуем e ndер dhe gjdo her t'jemi башкарисht кështу në mënyrë që ti ndëgjojmë malet e juaj. Me 11 qëshor të votojmë Lidhën Demokratike të Kosovës si dhe 5 kandidatët tonë se ju premtojmë se jemi me duan konstruktare. Se ne do t'ja qëjmë një fjallë profesorit tonë, kandidatit për kryeministër. Sot ne jemi në 3-4 radhë, por shumë shpejt, këtu do t'jenë 10 fish për shumë radhë. Kemi folë për perspektivën e të rive. Një prej çështjeve që e kemi ngritur është në Kosovë, 65% janë në rini, mirëpo as 10% nuk përfaqësohen institucione. Tri edhe treja që mas i bikrin fakultetet nuk po kanë ku me shku, ku me punu, s'po kanë qka me bu. Tyne, hajpër se s'po mirën me ta, na hypën qafë qatë shketë sa që s'dojnë me as bëjt për qafë. Dhe përmenej që është koha kur na se cili që kemi pak dignitet, pak kurajo, pak element njerëzor me në vetës, është kuar për me rilind. Për me uqurë dhe njerë. Demokracia e Mirëfillt, ajo që është e konsoliduar në shtetet e Mirëfillta, prej nga e ne e kemi marë si model, nuk në lejon neve të shohim vetën në balkone e ju poshtë në tokë. Demokracia edhe liderët i shetë barabartë, por i bën më përgjegjës në momentin që e merë besimin të uaj. Sonte me fillim në orën 18, po këta kandidat kanë tubim elektoral në lojën Arbana.